rock you, baby. I wanna rock your body. Hello, summer. Na Liqeni, a Komanit mini korrik brought to you by Çebar Lounge. Çebar dhe MK present BBQ vjetor. Hello, summer. Na Liqeni, a Komanit. Edhe këtë vit, ngjarja numër 1 zbavitse vjen më e bukur se ndonjëherë. Me një korrik nga mëngjesi e deri në mesnat. Çebar dhe MK present BBQ vjetor. Hello summer në Liqenin e Komanit. Vera këtë vit fillon me shumë energji dhe pozitivitet. Eventin tradicional Çebar Lounge e mban gjatë gjithë ditës në tragetin e madh alpin, duke lundruar në Liqenin e bukur të Komanit. Një super night me evolution dance and latin vibes, shkuma party, gamble mania me R&B and hip hop, si dhe IDM electronic music, fluorescent night me Adrian. Çmimi biletës deri me datën 25 qershor do t'jetë 15 euro, early booking. Pas kësaj, bileta do kushtoj 20 euro. Në çmim përfshihet udhëtimi, vajtje ardhje dhe bileta për në traget. Çebar dhe MK present BBQ vjetor. Hello summer në Liqenin e Komanit.